Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Shqipëria ka konfirmuar edhe 9 raste të reja me COVID-19 në 234 teste që bërin në 24 orët e fundit. Në këtë mënyrë, numri të prekurve në Shqipëri ka shkuar në 409 dhe fatmirësisht numri i viktimave vijon të mbetet ai 2 ditëve më parë me 22 viktima. Lajmi mirë se gjatë këtyre orëve kanë lënë spitalin infektiv 11 të shëruar, duke e çuar numrin e total në 165. Në 24 orët e fundit janë testuar 234 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 9 raste të reja me COVID-19. Pra në total deri tani janë testuar 3223 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID 409 raste. Si të shihet edhe grafikisht, ky virus prek më tepër meshkujt se sa femrat. 53% e personave pozitiv me COVID janë meshkuj në Shqipëri. Betejën me këtë sëmundje deri tani e kanë humbur 22 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin të shëruarve nga COVID-19 në 165. Do të lidhemi tani me kolegun Besar Bajraktari pasi është një rast i dyshuar me COVID-19 edhe në radhët e policisë. Besar, të përshëndes, si është e vërteta lidhur me këtë informacion? Përshëndetje, Besa. Një efektiv i policisë së Tiranës, drejtorisë vendore të Tiranës, është konfirmuar me pozitivisht me COVID-19. Bëhet fjalë për një efektiv i cili shërben pranë sportelit të rojë të pritjes së qytetarëve, ndërkohë ka dyshime dhe për 2 efektiv të tjerë, njëri nga ata i punon tek drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, ndërsa efektivi tjetër në komisariatin e Vorës. Të paktën deri në këtë momente bëhet fjalë vetëm për njërin prej tyre i cili është konfirmuar dhe ka rezultuar pozitiv, ndërkohë vijojnë edhe testimet por ende nuk ka diçka zyrtare nga ana e autoriteteve për shëndetin e tyre apo si qëndron e vërteta. Tashmë polici i cili është konfirmuar zyrtarisht me COVID-19 është vetë izoluar në banesën e tij dhe për shkak dhe të konfirmimit pozitiv me COVID-19, ndërkohë gjatë ditës së sotme në fakt është kryer dezinfektimi i ambienteve dhe drejtorisë së policisë Tiranë, por dhe të komisariateve, ndërkohë në drejtorinë e Tiranës ku ne ndodhemi aktualisht është montuar dhe vijon puna për montimin e një tuneli dezinfektues ku do bëhet pritja edhe kalimi të gjithë qytetarëve të cilët do të paraqiten pranë kësaj drejtorie vendore për të kryer shërbime apo për të marrë informacione lidhur me procedurat e policisë. Kjo është për sa i përket situatës në rradhat e policisë, ndërkohë në fakt edhe gjatë ditës së sotme ne kemi mundur të vëzhgojmë dhe efektiv të cilët janë në vijën e parë të luftës dhe shërbejnë pa masa mbrojtëse dhe pa doreza, dhe kjo i bën që të jenë më të ekspozuar ndaj rrezikut të përhapjes së COVID-19. Faleminderit Besar Bajraktari për raportimin. Ruajtja e higjienës është thelbësore në këto kohë pandemie, por në Tiranë gjen rëndom doreza dhe maska të përdorura për të mbrojtur. Për situatën e krijuar kemi në lidhje gazetaren Angela Celibanshi. Angela, të përshëndes, ke bërë një monitorim sot në rrugët e kryeqytetit, si paraqitet situata? Përshëndetje, në fakt monitorimi ishte në disa rrugë të kryeqytetit, por ne pikërisht jemi vendosur në spitalin Shefqet Ndroqi, i cili tashmë është konsideruar si spitali COVID-2, ku trajtohen 6 persona të cilët kanë pikërisht janë të prekur me koronavirus. E pikërisht situata në këtë spital nuk paraqitet aq e mirë sa duhet, sa i përket pikërisht ruajtjes së higjienës. Në hyrje të spitalit Shefqet Ndroqi, në fakt është një kosh i cili prej ditësh që ne kemi raportuar prej këtij spitali ka qenë i mbushur dhe vazhdon të jetë i mbushur pikërisht me doreza dhe maska të përdorura në këtë kohë pandemie për të mbrojtur nga koronavirusi. Jo vetëm maska, dorezat, por ka edhe mbetje të tjera të cilat duket se prej ditësh nuk janë pastruar në këtë hapësirë shumë pranë afër spitalit Shefqet Ndroqi, ku trajtohen edhe personat e prekur me COVID-19, ndërkohë pak më larg koshit të cilit sapo e treguam me pamje është edhe ky koshi improvizuar, si të thuash, nga vetë qytetarët, ku janë hedhur mbetje të ndryshme dhe duket se Bashkia e Tiranës nuk e ka pikërisht në fokus pastrimin e këtyre ambienteve apo i ka
lënë, si të thuash, në harres dhe nuk është kujtuar që në këtë kohë pandemie të kujdeset për një situatë të tillë që higjiena, ajo që duhet jetë kryesorja dhe që duhet të ruhet dhe të kemi shumë kujdes, duhet sidomos në spitale duhet të tregohet shumë kujdes sidomos nga autoritetet përkatëse. Në fakt kjo është edhe një përgjegjësi e qytetarëve, pra si të thuash nuk është e gjitha përgjegjësia e bashkisë, por pikërisht për këtë arsye është edhe ajo e cila në rastet kur një qytetar i papërgjegjshëm i hedh doreza aty ku nuk duhet jetë pikërisht bashkia që do t'i pastrojë. Në fakt neve paraqitëm vetëm situatën përballë spitalit Shef Qendroqi, por e njëjta situatë në fakt fatkeqësisht paraqitet edhe në rrugët apo edhe në lagje të ndryshme të kryeqytetit. Faleminderit Angela Celibashi. Shumica e qeverisë ka paraqitur në kuvend ndryshimet në kodin penal nëpërmjet cilave propozojnë ashpërsimet të ndëshkimeve për mos respektimin e rregullave në rastet e fatkeqësisë natyrore. Sipas këtyre ndryshimeve parashikohet deri në 15 vite burg për ata që thyejnë urdhrin e karantinës. Mazhoranca socialiste ka zyrtarizuar në kuvend të nismën për ashpërsimin e kodit penal për rastet e mosbindjes ndaj masave të organeve kompetente shtetërore gjatë gjendjes së jashtëzakonshme ose gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Sipas këtyre amendamenteve, parashikohet që të gjithë ata qytetarë që nuk respektojnë urdhrin e karantinës do të dënohen deri në 10 vite burg. Mosbatimi i urdhrit të karantinës apo shkelja e rregullave të karantinës nga personi mbartës ose jo i sëmundjes infektive ngjitëse përbën vepër penale dhe dënohet me gjobë dhe me burgim deri në 10 vjet, propozojnë deputetët socialistë nismotar të këtyre amendamenteve. Po kjo vepër, kur ka shkaktuar pasoja të rënda për shëndetin ose jetën e njerëzve, dënohet me burgim nga 3 deri në 10 vjet, ndërkohë kur kjo shkelje shoqërohet me viktima, atëherë personi që ka shkelur karantinën rrezikon deri në 15 vite heqje lirie. Kur nga vepra ka ardhur ose ka mundësi të vijë vdekja e personit, dënohet me burgim nga 5 deri në 15 vjet, thuhet në propozimet e paraqitura në kuvend. Një amendament tjetër është edhe ai që parashikon forcimin e dënimeve për rastet e mosbindjeve ndaj rregullave, vendimeve dhe urdhrave të nxjerra nga organet kompetente shtetërore për masat e marra gjatë gjendjes së jashtëzakonshme apo gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Tashmë me amendamentet e reja, këto shkelje përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjobë ose me burgim deri në 6 muaj. Po kjo vepër e kryer në mënyrë të përsëritur parashikohet të dënohet me burgim nga 30 ditë deri në 1 vit. Ndërsa kur nga vepra e mosbindjes ndaj rregullave është shkaktuar rrezikimi i jetës ose vdekja e personit, atëherë personi që ka kryer këtë vepër dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Këto janë vetëm një pjesë amendamenteve që pritet të miratojë kuvendi, pasi përveç ndryshimeve në kodin penal, Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar ashpërsime dhe të kodit rrugor, ku do të parashikohet heqja e patentës dhe bllokimi i automjetit për shkelësit e rregullave për disa vite. Në kryeqytet është ulur çmimi i karburanteve edhe pse shumë më pak se në vendet e Bashkimit Evropian, ndërsa në këto ditë ka një rritje të ndjeshme të qarkullimit. Për shkaqet kemi në lidhje gazetaren Rovena Neziri. Rovena, të përshëndesi, është reflektuar kriza pandemike në çmimin e karburanteve? Besat përshëndes, në fakt nëse flasim për të njëjtën periudhë të një viti më parë, mund të themi se çmimi se karburanti është tregtuar mesatarisht me 182 lekë për litër, ndërkohë në ditën e sotme, por edhe që prej shfaqjes së koronavirusit të paktën në vendin tonë, mesatarisht karburantet tregtohen me 158 lekë për litër, çka do të thotë një rënje me 24 lekë për litër. Në fakt ne kemi bërë vëzhgimin tonë në terren dhe duket pra se edhe kërkesa është tepër e ulët, por në një të kohë kemi komunikuar edhe me shoqatën e hidrokarbureve, të dhënat e të cilëve flasin për 3 faza të rënjes së çmimit të karburanteve. Para është shënuar në fund të muajit janar, diku me rreth 6 lekë për litër, çka ka ardhur për shkak të kërkesës së ulët që ka patur në atë kohë nga shteti, nga Kina në fakt. Kujtojmë këtu se në muajin janar ka patur një ngritje të jashtëzakonshme të personave të prekur në Kinë. Më pas, nëse flasim për vendin tonë, një ulje me rreth 7 lekë për litër është shënuar në mes të muajit mars, afat në fakt që përkon edhe me ndalim me rregullat e reja të ndalim qarkullimit në vendin tonë. Megjithatë, ulja më e fortë është shënuar në fund të muajit mars, pra pak ditë më parë, mund themi rreth një javë më parë, me rreth 11 lekë për litër, çka reflektohet në fakt për shkak të numrit të ulët të qarkullimit, por edhe kërkesës së ulët. Të njëjtat të dhëna në fakt shoqatës së hidrokarbureve
orëve, flasin edhe për një rënje të kërkesës që gjatë ditëve të fundjavës shkon deri në 85%, pra një ulje me 85% të kërkesës për karburant, por mesatarisht duke llogaritur se në ditët e javës ka më shumë qarkullim, mund themi se mesatarja uljes së kërkesës për karburant arrin deri në 80%. Faleminderit për informacionet, Rovena Nezire. Faleminderit juve. Bizneset që do të aplikojnë për të përfituar nga kredia sovrane, i qeverisë rrezikojnë të humbasin aksionet në rast se nuk do të paguajnë huan apo interesat, edhe pse qëllimi është pagesa e pagave të punonjësve në kohë fatkeqësisë natyrore, në marrëveshjen e mirëkuptimit të botuar në fletoren zyrtare, ndër të tjera thuhet se është ministria që do të nxjerrë në shitje këto prona. Madje qeveria nuk merr përsipër as gjobat për vonesën në pagesën e huas apo interesat. Paketa e kredisë ashtu quajtur sovrane me një shumë prej 11 miliard lekësh e miratuar prej qeverisë për të ardhur në ndihmë bizneseve, ka të parashikuar disa masa shtrënguese për kompanitë. Në akt marrëveshjet e publikuara në fletoren zyrtare thuhet se është qeveria që do të garantojë bankave kapitalin e kërkuar për hipotekimin, por një tjetër pikë është edhe masa ndëshkimore për ato subjekte që nuk arrin të përballojnë shlyerjen e kësaj huaje. Në fund të periudhës së huas, sipas marrëveshjes së garancisë, huamarrësi nuk kthen detyrimin ndaj huadhënësit. Ai humbet të drejtën e aksioneve të cilat do të shiten nga struktura përkatëse sipas legjislacionit në fuqi, thuhet në aneksin 1, përcaktuar si marrëveshje e rikuperimit. Pra, në këtë rast investitori që në kushtet e emergjencës do të marrë kredi për të paguar rrogat e punonjësve, do të rrezikojë aksionet që ka në biznes, nëse gjatë periudhës së emergjencës së fatkeqësisë natyrore nuk do të arrijë të krijojë xhiro dhe fitimin e mjaftueshëm për të shlyer kredinë e marrë nga bankat. Një tjetër nen është edhe për ndarjen mes principalit, pra shumës së kërkuar dhe pagesës së interesave dhe gjobave që mund të aplikojë banka nivelit të dytë nëse kredia nuk paguhet në afat. Qeveria ka sanksionuar në marrëveshje se nuk do të marrë përsipër pagesën e interesave dhe borxheve. Pra, do të jenë pikërisht investitorët që do të duhet të marrin sërish përsipër kostot që mund të kenë nga kredia sovrane e paraqitur prej qeverisë. Prej kohësh përfaqësues të bizneseve kanë deklaruar se edhe norma interesit që shkon deri në 2.8% është një normë e lartë sa i përket situatës. Por këto dy pika të zbardhura në nenet e paketës sjellin të tjera rëndesa që në kushtet e fatkeqësisë natyrore përkthehen në mungesë të fortë likuiditeti dhe në një rrezik që sërish e marrin përsipër vetëm bizneset. Gazetarja Sonila Musaj prej ditësh ka ndërmarrë misionin për të qenë pranë familjeve në nevojë për të sensibilizuar dhe për të ardhur në ndihmë në këtë kohë të vështirë. Sonila ndodhet sot në një tjetër familje. Sonila, të përshëndes, do doja të prezantoje sot familjen në cilën ndodhesh dhe cila është problematika e tyre. Përshëndetje Besa, unë në fakt gjatë ditës sotme kam vendosur që të jem pranë 2 pensionistëve, të cilët që prej shtetërrethimit kanë respektuar të gjitha masat. Fatmira Lazaj, 69 vjeç dhe bashkëshorti i tij, i cili nuk është këtu për momentin për shkak se është në gjendje të rëndë shëndetësore, 79 vjeç, që prej masave të shtetërrethimit kanë respektuar të gjitha masat, por bashkia nuk ka ardhur për të interesuar për këto 2 pensionist, për t'ju sjell ushqime dhe fatmirësisht komshinët e kanë ndihmuar zonjën me ushqime, por edhe në këto kushte zonja kërkon ndihmën e bashkisë që të vijë dhe të kujdeset për pensionistët, ashtu siç në fakt edhe kanë deklaruar. Shkurtimisht zonja, 69 vjeçaria Lazaj, do të na shpjegojë. Njeri ka ardhur t'ju shikoj? Jo, s'ka ardhur asnjëri, faleminderit për juve që erdhët e na pat, asnjë njeri s'ka ardhur. Kemi respektuar të gjitha ato që kanë thënë kryeministri. Ne jemi të 2 pensionistë, të 2 të sëmur, të 2 të pafuqishëm, pa asnjë njeri këtu, pa fëmijë. Domethënë ne kënaqemi kur na hapet dera që të na trokasit, themi o Zot shqyr që na erdhi dikush, po nuk na ka ardhur asnjë. Si do t'ja bëni për ushqimet? Për ushqime, unë i falenderoj edhe njerëzit që the ti këtë komshin këtu, që më kanë ndihmuar, por i bëj thirrje bashkisë vit, vëri dorë me ne 2 plejt, se sot po themi që se po kemi 2 ushqime, po ama nesër kur të marrojnë nuk kemi më, inshallah kjo marron shumë shpejt. Pensionet nuk i kemi tani, i kemi një çik më vonë. Dhe ç'të them tjetër? Zoti na ndihmoft të gjithëve, ndihmoft edhe juve që keni ardhur sot tek unë, dhe këta 2 plejt të vetmuar. U falenderoj me shpirt edhe gjithë ata që janë bashkë me ju, gjithë stafin tuaj, i ndihmoft i madhi Perëndi.
qofshi të bekuar. Kjo pra është historia e këtyre dy pensionistëve të cilët kërkojnë ndihmë nga institucionet përkatëse për t'ju dërguar ushqime. Faleminderit Sonila Musaj, sigurisht që ka familje të shumta në vështirësi ekonomike në këto kohë, sidomos kur bëhet fjalë edhe për pensionistët të cilët e kanë të pamundur të dalin nga shtëpitë e tyre për të blerë qoftë ushqime apo medikamentet që janë të nevojshme për ta, dhe sigurisht thirrja shkon për autoritetet për t'ju ardhur në ndihmë. Orikumi nuk vuan vetëm nga ikja e turistëve, por edhe nga largimi i të rinjve. Banorët shprehen se nuk ka kush t'i ndihmojë për të blerë ushqime, ndaj edhe kërkojnë më shumë lehtësira nga shteti. Janë larguar në vitet e fundit, domethënë në 50 vitet e fundit janë larguar gati 50% e popullsisë. Normale që këtu është me orar, domethënë vjen në mëngjes 1 orë edhe 1 orë mbas dite. Domethënë kjo është. Normalisht nëse të tjerët janë një herë, unë jam 3 herë i friksuar sepse unë kam qenë frymare drejtuar para 12 vjetësh. Sfera në botë nuk ka asnjë lëvizje. Dhe ne pensionistat më zgjumua i di policia që unë jam moshatar, jam 70 vjeç, jam pensionist, edhe vajta mora një bukë atë policia më ndaloi në xhade edhe më tha, pse ke dal? I thash unë s'kam njeri në shtëpi, me këto vete. Unë s'kam asnjë fëmijë në shtëpi. Jam vetëm. Në Pogradec, bizneset nuk do të paguajnë tarifën vendore për muajin prill. Këshilli Bashkiak ka marrë këtë vendim në mbështetje të subjekteve të mbyllura apo që nuk kanë xhiro për shkak të fatkeqësisë natyrore. Pas të kërkesave që ka bërë edhe përfaqësimi i biznesit të vogël, në bashkëbisedim me kryetarin e bashkisë Ili Xhakolli, vendosëm që të zerojmë taksat për muajin prill. Njëkohësisht, për muajin mars kemi zeruar taksën e hapësirës. Tarifa dhe taksat të cilat duhet të paguheshin deri në muajin qershor nga biznesi i vogël do të shtyhen deri në muajin dhjetor të këtij viti. Dhe kjo pagesë do të bëhet me 4 këste. Në muajin dhjetor ne aprovuam taksat dhe tarifat për gjithë vitin, por duke parë parasysh situatën dhe mënyrën se si do të zhvillohet dhe çfarë hapësirash do të ketë sezoni turistik, do të rishikojmë përsëri këto tarifa. Situata me koronavirusin ka shkaktuar pasoja të rënda në ekonomi, kjo më së shumti ndihet edhe në rrethe ku gjendja është më e vështirë. Kolegu Bepin Kolvataj do të na flasë për situatën me cilën po përballet biznesi dhe ekonomia familjare në Shkodër në këto ditë. Bepin, përshëndetje. Cilat janë problematikat që shqetësojnë sot ekonominë në Shkodër? Besa, përshëndetje. Në fakt, zyrtarisht deri më tani kemi të regjistruar 2200 punonjës të papunë si pasojë e koronavirusit në qarkun e Shkodrës. Kjo është shifra e bërë publike për Radio Televizionin Ora nga drejtues të tatimeve, ndërsa goditje të madhe po merr edhe biznesi i vogël. Janë deri më tani vetëm 2100 aplikimet kryera në drejtorinë e tatimeve për të përfituar nga pagesa që u premtua nga qeveria, vetëm 400 janë miratuar, por nevojat janë shumë më të mëdha. Ka një përgjysmim të numrit të punëtorëve në të gjitha bizneset, fasone dhe call centera që vijojnë të punojnë, por me një reduktim të ndjeshëm edhe të prodhimtarisë. Pritet që në ditët në vijim në fakt numri të papunëve sipas edhe komunikimeve që kanë patur qoftë me drejtues pushtetit vendor që kanë në varësi edhe biznesin e vogël, por dhe me drejtues tatimeve, ky numër të rritet edhe më shumë dhe situata të shkojë deri në atë pikë sa shumë biznese pas kapërcimit kësaj situate mund edhe të mos i hapin më çepenat për shkak të falimentit që po psojnë nga humbje të mëdha. Një lajm i keq në fakt nga Shkodra ka qenë edhe mosmiratimi nga Këshilli Bashkiak i faljes për 3 muaj të taksave dhe tarifave vendore që propozoi kryebashkiakja Voltana Ademi. Ajo si pikë nuk u mor parasysh nga Këshilli Bashkiak që zhvilloi pak ditë më parë mbledhjen online, duke shkaktuar kështu edhe një rëndim të situatës, qoftë tek bizneset, por shumë e rëndë po bëhet situata tek familjet në nevojë. Janë një numër i madh familjesh në qarkun e Shkodrës, jo vetëm brenda territorit të qytetit, por edhe në njësitë administrative që po telefonojnë Bashkinë e Shkodrës, po dërgojnë mesazhe për t'i ndihmuar, por kapacitetet e pushtetit vendor nuk mund ta përballojnë këtë numër të madh që me shumë gjasa mund të shkojë deri edhe në të paktën sipas llogaritjeve 10 deri në 15000 familje që kanë nevojë për ndihmë. Kur kujtojmë që vetëm me ndihmë ekonomike trajtohen mbi 6000 familje në këtë bashki, çka tregon që varfëria po vjen duke u thëdhuar sa më shumë që të zgjatet kriza si pasojë e koronavirusit, kur shumë biznese kanë stopuar aktivitetin e tyre dhe e kanë të pamundur të funksionojnë. Sot me listën e re që qeveria ka bërë publike
për ato punonjës që do të mund të përfitojnë, pritet që numri i aplikimeve në ditët në vijim të rritet edhe më tej, duke patur parasysh që në këtë listë janë përfshirë edhe agjensitë turistike, janë përfshirë gjithashtu lavazhet e makinave, serviset e automjeteve e kështu me radhë, çka tregon që në ditët në vijim do të kemi një përkeqësim të mëtejshëm të kësaj situate këtu në kryeqendrën e Veriut, një nga zonat në fakt më problematike në aspektin ekonomik, sepse Veriu i Shqipërisë renditet edhe në studimet e Instat si një nga zonat më të varfra në vendin tonë. Faleminderit Bepin Kolvataj për raportimin dhe për gjitha këto informacione lidhur me situatën ekonomike në Shkodër. Librarit janë disa nga bizneset që në këto ditë janë lejuar të ushtrojnë aktivitetin e tyre në Fier dhe në Saran në kushtet e izolimit. Leximi duket se i është kthyer një vëmendje shtuar, megjithatë ende shitjet nuk janë të larta për llogaritë në rreth 1/10 e xhiros normale. Librat më të shitur janë ato për fëmijë. Dëmi është jashtëzakonshëm. Unë kam gjashtë të punësuar që futem tek biznesi i madh sepse kemi xhiro nga librat shkollor, të cilat të japin fitim, po të japin xhiro që arrin mbi 14 milion. Dhe nuk na takon as ndihma nga shteti. Tani jemi në një gjendje shumë të keqe sepse s'ka fare likuiditet, ka rënë shumë shitjet, janë 1/10 e xhirot që kemi përpara. Interesi më i madh është në natyrën e librave për fëmijë, pra për fëmijë të kopshtit, për fëmijë të ciklit ulët. Dhe ajo që është më interesante është që më shumë interes për librin dhe për leximin e tij janë gjinia femër. Italia ka shënuar ditët e fundit një rënje të numrit të viktimave, ndërkohë ajo që ka kthyer shpresën tek italianët është numri të shëruarve. Në 24 orët e fundit Italia shënoi një rekord të shëruarish duke rritur optimizmin tek autoritetet dhe qytetarët italian. Për të mësuar më shumë rreth situatës së fundit në Itali, kemi tani në lidhje gazetaren tonë në Roma, Alba Kepi. Alba, përshëndetje. Më së fundmi të dhëna optimiste nga Italia. Dita e sotme ka nisur me shumë informacione, por ta nis me lajmin më të fundit pasi lidhja botërore muslimane i ka dhuruar Departamentit Italian të Mbrojtjes Civile $1 milion ndihmë për të përballuar këtë fazë emergjente. Që të gjithë sytë e popullit italian janë tek qeveria se kur do të nisë faza e dytë. Kemi grupet industriale të 4 rajoneve veriore italiane, rajonet të Lombardisë, Venetos, Emilia-Romanjës dhe të Piemontes, të cilët kanë bërë një notë apeli qeverisë italiane ku i kërkojnë sot të hapin aktivitetet e tyre prodhuese. Këto 4 rajone veriore përballojnë ka 45% të prodhimit të përgjithshëm bruto të ekonomisë italiane dhe sipas tyre vazhdimi i regjimit të lockdownit do të kushtojë ekonomisë italiane një shuarje të plotë të motorit prodhues. Gjithashtu dita e sotme ka çuar në rritjen e numrit të viktimave tek personeli mjekësor, janë 99.000 dhe mbi 12.000 persona të infektuar. Gjithashtu, gjatë ditës së sotme, vëmendja është edhe tek vendimet që të marrë Eurogrupi, pasi kemi lajmin e fundit se qeveria holandeze është shprehur kundër Corona Bond. Por është të shënuar edhe një intervistë dhënë nga kryeministri Conte në të përditshme gjermane Bild, ku ai kritikon Bashkimin Evropian për sjelljen e tyre negligente në atë çka po ndodh në Itali. Presin thot kryeministri Conte që përgjigjja që do të japë Bashkimi Evropian të jetë në lartësinë e kësaj emergjence. Ndryshe do ai ne do ta dalim vetëm. Kjo është momenti gjithçka nga Roma. Faleminderit Alba Kepi për gjitha informacionet. Zyrtarët e shërbimeve informative amerikane mendohet se kanë ditur që në muajin nëntor se në Kinë koronavirusi ishte i pranishëm dhe përbënte kërcënim për popullatën, duke rrezikuar edhe përhapjen në të gjithë botën. Shërbimet amerikane të spionazhit kanë qenë në dieni të koronavirusit të ri në Kinë që prej muajit nëntor. Sipas agjencisë vendse të lajmeve CNN, ekspertë në ato javë kishin ngritur shqetësimin se sëmundja të jetë infektive për përhapje rrezikshëm. Në mediat kineze, në mesin e dhjetorit, rrjetet sociale, madje edhe mediumet e kontrolluara nga shteti, po publikonin fakte se shumë qytetarë po sëmurëshin nga një sëmundje e panjohur respiratore e ngjashme me SARS-in e vitit 2003. Pekini njoftoi zyrtarisht Organizatën Botërore të Shëndetësisë në datën 31 dhjetor 2019. Kreu i Shtëpisë së Bardhë do e merrte këtë informacion vetëm 3 janarin e këtij viti, kur do të njihej edhe me rrezikun që infekcioni
Edicioni mund i kanoste vetë Shteteve të Bashkuara. Mësova se sa serioze ishte gjendja afërsisht rreth kohës kur vendosa të mbyll kufijtë e vendit me Kinën, kur pezulluan fluturimet, pastaj edhe me Europën. U shpreh të mërkurën presidenti Trump, duke ju referuar urdhrit që hyrin në fuqi në muajin shkurt, edhe pse ishte paralajmëruar për situatën javë më parë. Disonanca mes agjencive informative amerikane dhe mbërritja e informacionit e presidentit në një fazë të vonë të epidemisë mendohet si një nga shkaqet që vënoi masat për mbrojtjen ndaj koronavirusit. Pandemia në SBA deri tani u ka kushtuar jetën të paktën 15.000 vetave dhe ka infektuar mbi 430.000 të tjerë. Piku i vdekshmërisë nga koronavirusi parashikohet të arrijë të dielën, ndërsa gjatë 4 muajve pritet të humbasin jetën rreth